sërbëse, ku ka qenë ka kërkesisht edhe, a, mund themi kështu, janë pa goditit që janë bërë ndaj lullit, dhe duke që mlyra e sjeljes e njerë për i tyre, gjykata e ka konsideruar paksa më të butë, nëse mund të themi, edhe pse e ka shpallur si bashkëfajtor, kështu që gjykata ka vepruar mirë në këtë drejtim, mirë po aspektin e pse ai nuk është dënuar me 10 vite, por vetëm me 9, përse që gjykata do t'je parësytime në atë gjykimin që do t'a marim me shkrim. Zotë Rigoha, që kujta bërë janë kesën për të dënuar e për 9 momentin që marëm, momentin që marëm atë gjykimin, ne kemi të drejt brenda 30 ditësh që paraqesim ankesë vetëm për njerin prej tyre, me qenë se fatkesisht për në bazë të ligjit për të mitur, askush nuk mund të dënohet me tepër se 10 vite burgim, pa marë parasysh çfarë vepre penale, me çfarë vepre penale është akuzuar, respektive shpallur fajtor. Më drejtë që tani gjithë duhet të mendojmë se dallimin mes tyre dy të miturve dhe lulit i cili ka qeli moshës 18 vjeqarë është vetëm disa muaj, jo disa vite, dhe temi aspekti zhvillimit të tyre mendor dhe fizik ka qenë afyja se i njejtë me lullin, dërsa delimi i përbasht prej tyre që nuk mund themi 19 vite si qagja i ti deklaroj, për njerin është 10, për tjetrin është 9, për t'ja marur jetën në mënyrë kaq mizore dikuj pa kur far arsye, një djali prit moshës 18 vjeqare, unë besoj që drejtësi nuk mund të ketë kur në mënyrë adekuate, por ja që ligjet tona janë kështu. Dhe besoj që koha është që ligji penal apo kodi penal për të mitur të ndryshohet, por edhe kodi penal ndoshta në tërsi, për shkak se për vepra tepër tralla penale, dhe posaçërisht për recidivista, besoj që i vetmi dënim meritor për raste të vrasjeve të rënda mund të apo duhet të ishte dënimi me vdekje, siç është në shumë shtete, të cilat janë shtete shumë përparimtare, dhe njëri prej tyre që quhet demokracia më e madhe në botë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për raste të tilla në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, besoj që ma dritën e diellit askush nuk do ta shifte nëse kishte qenë i shpallur fajtor në gjykatat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për raste kaq të rënda penale. Por u flas në përgjithësi, sepse pa marrë parasysh që profesioni im është avokat, ne fillimisht jemi njerëz, pastaj dikush është gjyqtar, dikush është prokuror, dikush është kolegë, dikush është avokat, por dhembjen për situatat të tilla besoj që ndin të gjitha.